sam tog dana vozila i pisala poruku. Odjednom sam se onesvestila, pao mi mrak na oči. Ničega se ne sećam. Kad sam se probudila, bila sam u bolnici. 3 nedelje u komi. Imala sam sreće. Nikada više neću voziti i pisati. Unë kesh tu qu mesaj me të shpis në telefon, me nuse, kur ndohë dhe aksidente. E kur i kom qelë sytë veç i kom pa, atë më ka ndalë fëmija për para. Kur i kom pa vetën që jëmë të naonët me ceva, me pumpa, me asene, thash zerë, unë mua asë muj me livrit asë kur gjë. Që kjo është mesaj jemi i fundit. Gjalli e, një ditë ma herët, diplomaj. Atë ditë, organizoj me shoshni me dolë me festu dikun, me kerë. I thash, gjalli e, në ki kujdes. Si kur më ma pas një zemra diqka, ja shenova një mesaj. E pyta ku je, gjalli e, mirë pa ajë kur ma nuk u lajmru.